Aktori i lart Vasili ndau disa prej përjetimeve më të dhimbshme të familjes së tij gjatë regjimit komunist. Në një intervistë në emisionin Se luan topi në Top Channel, ai solli në vëmendje një histori të errët dhe tronditëse që, sipas tij, nuk është rrëfyer kurrë siç duhet. Motra ime ndërroi jetë kur ishte vetëm 6 muajshe. Ishte fëmia i parë i prindërve të mi. I morën shumë gjak gjatë analizave dhe ky gjak, sipas asaj që thuaj në atë kohë, përdorej për të rigjeneruar gjakun e diktatorit Enver Hoxha, deklaroi aktori. Vasili u shpreh se kjo nuk ishte një histori e izoluar dhe se shumë familje të tjera janë përballur me të njëjtin fat tragjik, por kanë zgjedhur të heshtin. Ai kujtoi se nëna e tij, nga frika që i njëjta gjë mund të ndodhte edhe me të, vendosi të largohej nga Tirana dhe të lindte në Delvin, ku ndjehej më e sigurt. E din të gjithë çfarë ndodhte në përgjiret e fshehta të liçenit artificial, por askush nuk flet. Vdes diktatori dhe Shqipëria mbushet me njerëz që qajnë me dhëri. Por me zor mund të qeshësh, jo të qash, tha ai. Sipas aktorit, plagët e atyre kohërave janë ende të pambyllura. Nuk flet askush për ata që janë nën dhe në malin me gropa. Dosjet janë ende të mbyllura. Është një hipokrizi e madhe, përfundoi lart Vasili.